Përshëndetje për krejt, përshëndetje, jeni rikthy prap me dardin edhe me sistemin e ti në normal si qdo herë. Djema Sparti, faleminderit për krejt senet që e ka e boni, këtu të më boni farë si hyrje shumë të shpejt. Djem, sot është një video sponsorizume nga një kompani, dhe më thonë që më kanë sponsorizumu, jo e dine që nuk jem shumë fitimet të mojë për YouTube-ës, kështu që ka njëra për duhet me bo edhe kësi farë sponsorave. Më ka boni farë filmora është që mi bo e ditë video, dhe më thonë edhe fotot edhe krejt. Seriozisht e komi shumë e mi, nuk e kom veç për mjë është tinë që e fjuve, është perfect program, po që duhet me blej. Këtu në fillim, vazhdim këm ju ka dzu juve në detaje që është duhet me punu për ata. Mëndësisht du mjë alonë edhe linkin në description, mëndësisht bënë një download, jem sa ma shumë që e bënë një download, asë ma mi është për mu ju e dini këtë sen, edhe besoj që keni me bo shumë ekstrem lajka edhe keni me më kuptu me këtë video, kështu që peace out edhe shemi të video. Përshëndetje, u rikthyme pra edhe me video në sudi që keni me bo, besoj që keni me postu edhe një video ma vonë, nuk e di sikur në Fortnite që e këtë një lypë shumë, për nëse nuk bo të ajo postojmë nesër. Ma sporti djema duhet me shkute që këj linki me morë filmorën edhe me provu ma sporti for free, nëse ju pëlqen juve në ekstrema tërë mundi edhe në me ble, kusht mundet me ble, okej, kusht mundet tjesht veç bërë një download edhe shumë faleminderit për juve. I dyti sen është me shkute filmora, këtu e kini full future mode nëse e prekni që të që, këtu e kini mi ndo video të apodon për Instagram, apodon për asine, për qka du shtu, këtu e ki full future, nëse e klikon që të tash ju kalëzaj, kjo është për beginner, di shka pak me elit, kjo është instant cutter, është e mirë vetëm i prej, qka dihon e mi prej video gjithës qështë edhe për mu është hera poshtë me përduri, edhe që kjo Action Cam Tool është shumë e mirë, për arsye se sta qetë këto free trial, nëse për më kuptoni, për përshkojmë a sporti full future mode, ndëni mi po senet, ish e thjesht, e let për më instalu, qësh ma herë të ne ku morë dhe që të klip është shumë ekstremi gotë, që përshënë 18 minuta filmi i ko, dhe kun stiva loj 10 giga ose 20 giga, më zga bufsha, po qësh du të me shtiju këto këtu, thjesht e qetë një qësh të qe. Edhe e leni deri sa të mushet, për arsye se ekstrem ish i ron. Po, nëse ta është i kompjuteri pak më i fuqishëm edhe përballon me njëherë. Djema që shpërshini, erdhëm të qikjo. Kualiteti është në ekstrem i mirë. Qka duhet me boju? Nëse do një mjau të rëgu, i keni edhe muzikë, dhe më thonë që mu një vetë e boni download, direk e boni download dhe prekni plusin edhe ju del muzika këtu me njëherë. Dhe më thonë, i keni muzikë ekstra kësojnë atë programit. Qa kishë interesant, kishë tekstura, efekte, që veç e klikon. Masanena e bën play, qësa interesant, future, your title here, e bën këto, e klikon, e shenë më sporti, vetëm pak, qëto du të me vodë download të mdoket, nalu kjo, po që, hop, qërë, qërë sa bukur ta që të shkrimin e, vetë qërë, nëse se ki du të me vodë download, qërë, lap, play, qërë sa forte, veç qërë që tu sajnë e kishë në ekstrem të forta që unë e ma sporti njone për këty në du me morë edhe me qi, që për shemë du me morë që to e marë edhe qësë që të që vetë në pak qështu që këto e lështu ta ashti, shkuj me brain play që qërë pëllikon e ledzon qështu dy shka du të me bo është që tu që e muni me bo zoom edhe me lërgu kështu e boni qështu klikon dy herë mi këto edhe e shkru këto për shemë dhe bon Dardan Husaj edhe këtu poshtë e shlynë qëto edhe e bon gaming që sa bukon qërë masit e keni kry kreq qëto që e këteni këto për mrapa edhe qërë bam Dardan Husaj gaming Fortnite kjo është shumë easy. Normal që ndryshon një teksturë në shka dihon një prek një këto, që është du një, okej, edhe u kry. Sen e tjera, keni edhe kësi farë ndryshimeve qërë që është kjo. Kështu, cilën dush ju që e përdojni, kështu tuli farë, a më thjeshtu në vishpë du mjë okalzu, do për i këtyjnë. Nalë? Wow, qërë që kjo e... Qërë, nalë? Veq e bën e fup e tërhek edhe e lenqë të qërë para me no që të sen qërë Dardan Husaj gaming Fortnite bam shumë perfekt është gjë që gjë sen ekstrem qka kini tjetër, kini filtera që për shemë dhe në qëto veç pak që kjo e boj delete qërë filtera të i qërë direk që shtu del
Ama çka e kthejmë na për mrapa, s'po du për shumë. Haj, që to, që to që, që, që shto, që, beshërë. E pot, këto e hekim që do një, këshën edhe njerë. E shumë për fillimit. Bum! A e ka shetë që ka drill screeni, dhe sa të përfundon kjo, që shto kini me post. Kjo është një sen në ekstremi fort. Overlay ski, kësi farfurëve, që ka duni e shumë i qërë. Ta bon që shto, a e ka shetë që ka ndo screenin me këto të zezat. Nalë këtë tjetra. E ki po në përsalla dasë më të kërdoj minëre që kështu, që vish më sporti du të bu download, e para, 2, 7, 3, hajtë më i në shku, po ma shumë jo, plus edhe vanën dhe i sa të qetë. Nëse po kupta një puna e programit. E që kjo a mund me qitë edhe qëto? Të presim. Ja, do të më bu download këto. Përmi që të do të më bu download. Ne se djema. Qa kishtë jetë këtu elemente? Sa duni? Mi a qitë dikujna mi a shkru love. Dere vish pak. Për qesim shtu që. Në lë? Qaj këtu, qka di unë qaj, shi sa interesant, pëndst, e pëllojnë që qaj, okej. Pakon bitiri di sa qlirot, free trial, nështë ta nuk të qetë puna e free trialit, no, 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 it's okej, s'pudoj me bëllë ekspert. Qërë, e keshin i dhe vetë? Me që tuho, që shtu qaj, e zvukljoni sa duni, këtu, kur kini mja që dashur, e s'najsen, nëse najsen, direkt, tap. Ting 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 ting. Shumë e fortë, a? Shumë e fortë. Kishit shumë shumë shumë. Mendo screenin me qit 2-3 veta, vetëm të ekim çto. Çka duni? Create scene që i keni djema, nuk vëdi që kam ju thonë më shumë, inshallah kam ju pëlqy që kjo sen unë përmenim temin një herë për një herë vim të e përdur një program tjetër që s'kuzemi a përmen emrin amo dhe që kjo nuk ishi keq krejt qka ju duhet kur të përfundoni me mor që të program me provu besoj që kam ju pëlqy kur shko pare dhe të blen sepse i kjo që ta shkrima efekte që të sen e ki shumë të mira kur të përfundoni krejt me që të sen ishte e kishto kur përfundoni me që të sen e prek një expert create video edhe shko një free trial për momentin për arsyu se nuk ka mone edhe eruni du më thonë me P4 për YouTube për qka duni ju që eruni edhe u kryjt jema shpresoj që ky apo që kjo video apo që ky tutorial që e kemi bo që tashti kam ju pëlqy mos arroni me shku me bo download programming këtu try it free me mor, me instalu, me provu një herë, me këshyrë se i keni edhe ato opcione tjera ku mundi mi përdor pa për 30 ditë më thonë nuk ja qëtë atë farë film e filmora edhe u kryjt jema mos arroni me bo shumë lajka edhe shihemi kismet me video në rrasë dhe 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 d